Të nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Në këtë edicion do të ndiqni. Meta thirrje palëve për të dhënë fund krizës, dialog për të çelur negociatat, kreu i shtetit nuk konfirmon nëse do të thrasë tryezën e partive. Basha refuzon ftesën për dialog, me Ramën takohemi në protestën e 16 marsit, kryemadhi deklaron nuk ndalemi deri në zgjedhjet e parakoshme. Habit kreu i Parlamentit Europian Tajani në Shqipëri luftë civile me qeverisë dhe opozitës të ruajnë Ballkanin nga interesat ruse dhe turke. Mi mbrëma zonja dhe zotrin, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Bujar Spahill zgjidhet në krye të komunitetit musliman, myftiu i Tiranës Ylli Gura shpërthen në akuza institucioni i kapur nga interesat okulte. Dorzohet në policinë e Tiranës Servin Mata i akuzuar për vrasje në ish blok i dashuri i këngëtares Elvana Gjata, ishte në Arati prej 5 muajsh. Bashkimi Europian presion Kosovës për taksën ndaj mallrave serbe, qeveria të rishikoj vendimin, pengohet dialogu mes Prishtinës e Beogradit. Presidenti kërkoi dialog me spalve për të zgjidhur krizën politike. Ilir Meta nuk pranoi të thotë nëse do të iniciojë ose jo një tryezë të partive, por bëri thirrje për bashkim. Kreu i shtetit theksoi se opozita dhe majoranca nuk duhet të humbin kohë, por të gjejnë kompromisin me qëllim çeljen e negociatave. Pas artikulimit të tezës nga Pandeli Majko se presidenti Ilir Meta mund të jetë një nga negociatorët për zgjidhjen e krizës dhe pas thirrjes së dorës zyrtarisht nga kryeministri Edi Rama për dialog me opozitën, ka folur dhe kreu i shtetit. I pyetur nga mediat, Ilir Meta as e ka pohuar dhe as e ka mohuar angazhimin e tij për të thirrur një tryezë të partive, por ka dërguar një mesazh për dialog. Besoj se mesazhi 2 marsit është më se aktual, duhet punojmë për bashkim dhe bashkëpunim jo vetëm çdo 2 mars dhe 28 nëndor, po çdo ditë në mënyrë që ta fitojmë mundësinë për çerjen e negociatave në Qershor bashkë edhe me Maqedoninë. I vetmi apel është për bashkëpunim, për bashkim, për reflektim. Për të parë më larg. Faleminderit. Të njëjtin mesazh Meta përforcoi gjatë fjalës së mbajtur në samitin e diasporës, në takimin e mbledhur në Lezhë, në përkujtim të 575 vjetorit të Beslidhjes. I frymzuar nga kjo ngjarje, ai kërkoi që palët të dialogojnë për vendin. Uroj dhe shpresoj dhe besoj se ky kuvend i Lezhës për mesazhin që na ka sjell nga thellësia e historisë, mesazh i cili në kohët më të vështira ka ndihmuar të gjithë shqiptarët për reflektim, na ndihmoi edhe ne të gjithëve këtu për të ngritur mbi interesat afatshkurtra dhe të ngushta dhe për t'i thënë një po të fortë rrugës europiane të Shqipërisë bashkë me Maqedoninë në qershorin që po vjen. Dhe unë jam i bindur se kjo është edhe i kërkesë e gjithë përfaqësuesve tanë të dashur nga diaspora jonë, kudo nga ta kanë ardhur. Gjatë këtij takimi kreu i shtetit nderoi me dekorata disa figura të njohura të diasporës për kontributin e tyre ndaj vendit. Lulzim Basha refuzon të ulet në bisedime me kundërshtarin e tij politik, lideri i opozitës deklaron se nuk do të ketë asnjë hap pas deri në rrëzimin e Edi Ramës dhe krijimin e qeverisë tranzitore. Basha kritikon ndërkombëtarët që sipas tij po shtrembërojnë realitetin në Shqipëri. Një ditë pasi kryeministri Edi Rama lëshoi ftesën publike për krerët e opozitës, Lulzim Basha ka refuzuar të ulet në dialog. Ai tha se i vetmi takim do të jetë ai me popullin në 16 mars, ndërsa u shpreh se nuk do të pranohet kurrë qeverisja fasad. Këtë dialogosh me Rahën, me Çurben, me kë, apo me Van Gjushdakun. Ndaj edhe takimi i vetëm që un kam është ai me qindra mijëra shqiptar, me datën 16 mars në protestën e madhe kombëtare dhe natyrisht edhe takimet e tjera para asamblesë së krimit që ka uzurpuar ndërtesën e kuvendit Shqipërisë. Lideri i opozitës nuk i ka kursyer kritikat për ndërkombëtarët, teksa u shpreh se nuk e njohin situatën për shkak të mungesës informacionit. Basha shigjetoi delegacionin e Parlamentit Europian që u pozicionua kundër dorëzimit mandateve nga Partia Demokratike Televizia Socialiste për Integrim. Në vendet e tyre
në qoftë se qeveria kapet duke vjedhur votat, ikën qeveria dhe personat përgjegjës shkojnë në burg. Pra, nuk kërkojmë asgjë më shumë për vendin tonë, se sa kushtet që Europa ka garantuar për popujt e saj, për vendet e tyre, për qytetarët e saj, dhe nuk do të pranojmë asgjë më pak. Pavarësisht nëse vjen kërkesa nga njerëz pa informuar, apo nga njerëz që bëjnë touchdown në Shqipëri dhe pastaj kthehen në vendet e tyre. Bash ata se nuk i trembet as pak faktit që karriget e Lena Bush në parlament mund të zvendësohen nga emrat e tjerë të listës. As i trembemi asgjëje, sepse kjo vetëm tregon se sa i kalbur është sistemi. Që ora e asamblesë së krimit ka ardhur. Këta kanë marrë fund. S'ka rëndësi se kë fusin e kë nxjerrin, e çfarë ju japin e çfarë ju marrin. Sa i joshin e sa i kërcënojnë, tregon vetëm që asamblesë së krimit i ka ardhur ora. Deklaratat Basha i bëri pas mbledhjes për mobilizimin e strukturave për vijimin e protestave. Mësohet se është vendosur që tubimet të mbahen në varësi të seancave parlamentare. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim vijon takimet në bazën e partisë për përgatitjen e protestës së radhës kundër qeverisë. Monika Kryemadhi tha në Roskovec se opozita nuk do të ndale derisa vendi të shkojë në zgjedhje të paraqoshme. Ne kemi nevojë për një shtet të fortë dhe për një lider normal. Ne nuk kemi nevojë për një lider të fortë psikopat dhe për një shtet që nuk ekziston. Shteti është ai që i shërben qytetarëve dhe ne si opozitë bashkuar kemi marrë vendimin për të ecur dhe për të qenë një lloj si ju qytetarët në krye të çdo proteste për t'u përballur dhe për ta rrëzuar. Nuk do të ndalemi dhe nuk do të kthehemi asnjë hap pas, por do të vazhdojmë çdo ditë, çdo cep të Shqipërisë për t'u takuar me qytetarët. Do të ketë zgjedhje të parakoshme politike. Çdo ditë që ikën, aq më shpejt vjen rezultati i djegjes mandateve të opozitës, çdo ditë që ikën aq më dobët bëhet Edi Rama dhe segmentet e tij kriminale, Edi Ramën do ta rrëzojnë socialistët e tij. Por ne do ta shtym për të larguar fenomenin që Edi Rama ndërtoi, fenomenin e një kryeministri i cili është i lidhur me krimin, punon për krimin dhe varfëron popullin e tij. Presidenti i Parlamentit Evropian ka shprehur shqetësimin me krizën politike në Shqipëri. Por Antonio Tajani ka befasuar me deklaratën e tij kur ka thënë se ka nisur lufta civile mes qeverisë dhe opozitës. Sipas tij, stabiliteti i Ballkanit është i lidhur ngushtë me atë të Evropës. Antonio Tajani, presidenti i Parlamentit Evropian, ka habitur jo pak kur e ka cilësuar situatën në Shqipëri një luftë civile. Por gjithsesi, është kujdesur të përdorë thonjzat. Kemi folur për situatën në Shqipëri, sepse është një situatë shumë e vështirë. Kjo luftë civile mes qeverisë dhe opozitës është shumë e rrezikshme për stabilitetin. Për Tajanin dhe Parlamentin Evropian, stabiliteti në rajonin e Ballkanit është prioritet. Madje ai ka shkuar dhe më tej ku ka kërkuar kontroll të investimeve të huaja në këtë rajon. Ballkani është një prioritet për ne dhe na duhet stabilitet. Stabiliteti i Ballkanit është edhe stabiliteti i Evropës. Në Ballkan ne duhet të punojmë për një kontroll të investimeve që vijnë nga jashtë. Ka shumë interesa të ndryshme, jo vetëm europiane, por edhe ruse, arabe edhe turke. Kjo është një lojë e vështirë, por duhet jemi aktiv dhe të kujdesshëm dhe të bëjmë më shumë si Europë në Ballkan. Këto deklarata presidenti i Parlamentit Evropian i bëri në përfundim të takimit me sekretarin e përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ku diskutuan sfidat dhe problemet kryesore me të cilët përballet sot e gjithë bota. Majoranca ka lëshuar ftesën publike për dialog me opozitën për t'i dhënë zgjidhje krizës, por Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim refuzojnë kategorikisht të negociojnë pa u larguar Edi Rama. Nga ana tjetër, kandidatë të listës kanë nisur të dorëzojnë formularët në Komisionin e Zgjedhjeve për të marrë mandatet dhe për të zënë vendet bosh në parlament. Me ne në studion e Lajmeve është sonte deputeti i Partisë Socialiste Adnor Shameti. Zoti Shameti, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, Zoti Shameti, Kryeministri Rama artikuloi qartë ditën e djeshme ftesën për të ulur në bisedime, por Basha dhe Kryemadhi refuzoi sot. Çfarë ofron shumica që PD dhe LSI të pranojnë dialogun me Zotin Rama? Në një demokraci funksionale kushtetuese, dialogu është baza e një marrëdhënie të shëndetshme midis majorancës dhe opozitës, kështu që në këtë gjatësi vale ka qenë dhe qëndrimi i Kryeministrit Rama dje në samitin e diasporës, ku ka bërë ftesën publike për përfaqësuesit e opozitës për dialog.
Dialogu nuk kupton gjë tjetër përveç se respektimin e gjithë kornizës e kuadrit kushtetues në fuqi në Republikën e Shqipërisë e nuk mund të dali kurse si jashtë aty kuadri. Nga njëra anë, ne jemi të hapur për të dialoguar me gjithë përfaqësuesit e opozitës, nga ana tjetër duhet të bëjmë të qartë për opinionin publik që kurse si dhe asesi nuk mund të ketë negociata për dhënien e pushtetit në tavolinë ashtu si kurse pretendohet nga përfaqësuesit e opozitës. Në një demokraci funksionale dhe kushtetuese, baza e marjes së pushtetit dhe ushtrimit të pushtetit popullit janë zgjedhjet. Dhe zgjedhjet e përgjithshme parlamentare në Republikën e Shqipërisë, sikur se jeni ndjeni u zhvilluan në vitin 2017, rezultati ka qenë i qartë, vullneti i qytetarëve i shtetasve shqiptarë ka qenë i qartë, kanë qenë më tepër se 35.000 vëzhgues përfaqësues Partisë Demokratike që kanë certifikuar rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve, kanë qenë 4 nga 7 anëtarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përfaqësues të opozitës së sotshme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të cilët kanë certifikuar me një rezultat unanim 7-0 rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve në të gjitha qarqet e Republikës së Shqipërisë. Nga ana tjetër, sikur se jeni djeni, për efekt të marrëveshjes politike të 17 majit, prej zemërgjerësisë dhe vullnetit të jashtëzakonshëm politik të treguar nga kryeministri Rama, Partisë Demokratike i është dhënë në tavolin drejtimi i ministrive kryesore, ku përfshiheshin zëvendës kryeministri, si kur se jeni ndjeni ministri i brëndshëm, kryetari i KQZ-s nga nga tjetër, ministri arsimit, i shëndetësis, të gjitha këto ishin garancit absolute për një proces i cili nuk u kontestua si gjatë zhvillimit të ti, ashtu edhe për certifikimin përfundimtar të këtyre rezultateve. Qëndrimi opozitës për djegjen e mandateve ishte si një rufe në qiell të pastër mbas një vit e gjysmë të certifikimit total. Kjo është njëra anë e panoramës. Pjesa më e rëndësishme e gjës është që ndërkombëtarët kanë qenë të qartë që në krye të herës lidhur nga njëra anë me certifikimin që në unisoni kanë bërë këti rezultati të zgjedhjeve, si nga USB-ja, Odiri, BE-ja, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Gjermania si motori i Bashkimit Evropian, të gjithë kanë qenë unisoni që kanë qenë zgjedhjet më të mira të pranuara gjerësirë, sepse në thelbë, gjëja, argumenti i ngritur nga opozita, pra shkaku major që kanë ngritur për djegjen e mandateve, ka qenë kontestimi i rezultatit të zgjedhjeve të vitit 2017. Çfarë ndodh nëse opozita nuk të rriqet? Ekziston mundësia për një qeveri tranzitore siç kërkojnë ata? Atëherë, që në fillim të fjalës time, ju referova kuadrit kushtetues. Nuk mund të ketë negociata jashtë kuadrit kushtetues. Zgjedhjet e përgjithshme janë bërë në vitin 2017, zgjedhjet e përgjithshme do të jenë në vitin 2021. Është e pakuptim në një demokraci, pra gjithë qëndrimi i ndërkombëtarëve, sidomos në dy javët e fundit, por në vijimësi ka qenë përherë kundër bojkotit. Sikur socialistët bojkotonin vitet të shkuara, ashtu dhe kur demokratët bojkotonin. Unë kam pas rastin që në Parlamentin Europian të komunikoj kokë për kokë qoftë me Joseph Doll, me David McAllister, i përmënda jo më kotë si përfaqësues të së djathës në Parlamentin Europian, dhe fjala që nuk ekziston në fjalorin politik të së djathës Europian, të Parlamentit Europian, është fjala bojkot. Kurse djegja e mandateve është nëna e të gjitha bojkotet. Ju kuptoj. Është një kazus që në të drejtë, në teorinë e shtetit dhe të së drejtës, asë në teori nuk artikulohet, e jo të ndodhi në praktik. Kështu që ata që e artikuluan, ata që e frymëzuan, ata që e bën duhet të mbajnë përgjegjësit politike, qoftë para zgjedhësve të tyre, që i trashtuan dhe i lanë mes rrugës, qoftë për para opinionit publik edhe gjithë sferës politike në Bashkimin Evropian. Ju kuptoj, disa kandidatë LSI-së kanë dorëzuar tashmë formularin për të marrë mandatet në KQZ. Mund të ketë edhe të tjerë që mund ta bëjnë të hapë? Atëherë, kjo që po më pyesni ju është thjesht vijim i procesit kushtetues i asaj që parashikon kushtetuta dhe kodi zgjedhor për vijimsin e asaj që ndodh me listat përfundimtare, ezaurimin e listës përfundimtare të mandateve. Dëgjova me vëmendje qëndrimin e Zotit Basha në lidhje me insinuatat për listën pasuese. Thirrja e ndërkombëtarëve, qoftë nga ambasada amerikane, nga trojka, nga ekipi i europarlamentarëve që vizituan së fundi Shqipërinë, ka qenë që
ftojmë dhe ju bëjmë thirrje që të tregojnë përgjegjshmëri të gjithë kandidatët vijues në listë që të marrin mandate dhe të ushtrojnë vullnetin e popullit. Në këtë kuptim, duhet nga njëra anë se cila parti kur ka bërë listat e veta ka treguar përgjegjshmërinë e saj. Kështu që të gjithë ata që i pranojnë nuk bëjnë gjë tjetër veç se ushtrojnë të drejtën dhe liritë e tyre kushtetues. Zoti Shameti, kam një pyetje të fundit shkurtimisht, nëse vendet mbeten bosh, si do të plotësohen ato? Kush i merr vendet vakante opozitës? Atëherë, parlamenti është funksional edhe me 71 deputet. Ndryshimi i vetëm midis një parlamenti me 71 dhe me 140 deputet është kalimi i ligjeve të cilësuara, do të thosha, ligjet që kërkojnë 2/3 apo 3/5 të votave të kuvendit. Ato ligje parkohen, themi ne në gjuhën, në terminologjinë juridike, dhe kur të arrihet konsensusi dhe të jenë numrat e caktuar për t'i kaluar, ato ligje do kalojnë. Ama nuk ka asnjë pengesë ligjore kushtetuese që parlamenti të vijojë punën e vetë normale për të kaluar gjithë ligjet e thjeshta, në thonjësa, dhe të ushtroj veprimtarin dhe detyren e vetë kushtetuese. Zoti Shameti, nuk mbeti gjithë tjetër vetë se t'ju falenderoj që ishit sot në studio me ne. Faleminderit juve. Shohim më tej të tjera zhvillime. Bujar Spahiu do të drejtoj komunitetin musliman të Shqipërisë për një mandat 5 vjeçar. Ai u zgjodh këtë të shtunë me shumicë votash, por kandidati tjetër në garë, myftiu i Tiranës Ylli Gura, nuk u pajtua me humbjen. Pas daljes së rezultatit, ai tha se komuniteti është peng i organizatave okulte. Nën kryetari KMSH-s Bujar Spahiu pas 10 vitesh në këtë post u zgjodh këtë të shtunë kryetari i ri i këtij institucioni me një mandat 5 vjeçar. Spahiu triumfoi përballë dy kandidatëve të tjerë, myftiu të Tiranës Ylli Gura dhe myftiu të Lushnjës Gramoz Bliku, duke siguruar 59 vota. Pas fitores ai u shpreh se ndihet i nderuar, por edhe i vendosur për të përballuar sfidat e komunitetit. Ju sot më keni nderuar. Por një kohësisht më keni vënë përpara një përgjegjësie të madhe. Unë i lutem Allahut të më nderoj dhe të më bëj të mundur të jemi drejt në këtë detyrë kaq të vështirë dhe me përgjegjësi të madhe. Unë siguroj shtetin shqiptar. Ndërmjet jush se do të shërbej në këtë detyrë me përkushtimin e një njeriu të bindur ndaj Zotit. Dhe do të bëj përpjekjet e mia maksimale të jem një shqiptar i mirë, qytetar i mirë. Komuniteti musliman i Shqipërisë, në leadershipin tim, do të ruaj traditën e paraardhësve të mi të nderuar. Por Ylli Gura, kandidat në garë, duket se nuk e ka pritur mirë rezultatin e zgjedhjeve. Ai ka shpërthyer në akuza duke e quajtur katapultim zgjedhjen e Spahiu si kryetari i komunitetit musliman. Myftiu i Tiranës shkoi edhe më tej duke akuzuar se institucioni është i kapur nga interesat okulte. Sot jemi përpara një fakti, ajo çka e kam paralajmëruar, të një kapje të institucionit. Kemalistët apo dikush tjetër gjet, sigurisht që nuk janë pa ndikime në këtë rrjedhë ngjarjesh dhe në të tilla katapultimesh të krerëve të komunitetit musliman të këtij vendi. Kryetari titullari i komunitetit musliman të Shqipërisë nuk mund të zgjidhet nga organizma okult. Nga 6 kandidat që ishin në fillim në zgjedhje morën pjesë vetëm 3. Skënder Bruça, i cili drejtoi për 5 vjet, u tërhoq nga gara. Të njëjtin veprim bëri dhe myftiu i Kuksit Islam Hoxha. Ndërkohë, imami i xhamisë së Golemit Gëzim Abdibashi u përjashtua sepse nuk plotësonte kriteret. Ervin Mata, i fejuari i këngëtare Selvana Gjata, dorëzohet në policinë e kryeqytetit. 31 vjeçari i ka dhënë fund aratis dhe tashmë do të përballet me drejtësinë për vrasjen që tronditi ish bloku në 4 tetor të vitit të kaluar. Pas 5 muajsh në arati është vendosur në polici Ervin Mata, një prej personave të përfshirë në ngjarjen e 4 tetorit në zonën e ish bllokut në kryeqytet, ku në lokalin Monopoli mbeti i vrar Fabian Gaça dhe u plagosën Ervis Martinaj dhe Elion Hato. Mata, i fejuar i këngëtare Selvana Gjata, është vendosur në mbrëmjen e së premtes në pranit të avokatit të tij. Ende në kërkim nga uniformat blu mbetet shoku i Matës, ish komandoja Maviol Bilo, i cili dyshohet se është personi që ka qelluar mbi Fabian Gaçën, i cili humbi jetën.
Ndërkohë Elion Hato u arrestua nga policia pa kohë pas ngjarjes, por u lirua nga burgu kundrejt një garancie pasurore prej 1 milion lekësh. Hato mbeti I paralizuar pas ngjarjes, ndërkohë që mbi të rëndon akuza e vrasjes së mbetur në tentativë. Edhe I plagosur I tjetër I përplasjes me armë në ish blok Ervis Martinaj u arrestua nga policia në spital, ndërkohë që mbi të rëndon akuza e armbajtjes pa leje. Arrest me burg saktoi gjykata e Vlorës për Vangel Kaplanin, adoleshentin që vrau gjyshin e tij mbrëmjen e të mërkurës me armë zjarri. Në seancën që u zhvillua me dyert të mbyllura, gjykata vendosi gjithashtu masën arrest me burg ndaj një 28 vjeçari që dyshohet se I ka shitur armën 17 vjeçarit I cili qelloi për vdekje gjyshin. Ndaj dy të miturëve të tjerë që u ndaluan, gjykata caktoi masën e sigurisë detyrim paraqitjeje. Mbi Vangel Kaplanin rëndojnë akuzat e vrasjes dhe armbajtjes pa leje. Ngjarja tronditi qytetin bregdetar, por edhe opinionin publik. Adoleshenti u përpoq të fshihte ngjarjen, duke thënë fillimisht se gjyshin e kishin vrarë grabicit. Një 68 vjeçar ka humbur jetën mesditën e të shtunës në Fier si pasojë e një aksidenti. Policia e Fierit bëri të ditur se 68 vjeçari, I cili ishte duke udhëtuar me motor, u godit nga një makinë që drejtohej nga një 19 vjeçar. Policia ka shoqëruar të riu në komisariat. Sa I takon shkaku të aksidentit, dyshohet se mjeti që goditi motorin ka qenë duke ecur me shpejtësi të madhe. Pjesa më e madhe e zjarreve në apartamente shkaktohen nga bombolat e gazit. Drejtuesit e shërbimit zjarfikës në Tiranë shprehen se ndërhyrja është e vështirë për shkak të ndërtimeve. Ndërkohë për herë të parë këtë vit në funksion të mbrojtjes së pyjeve do të jenë edhe vullnetare të pajisur me mjete zjarfikse. Shërbimi I zjarfikës në kryeqytet përballet me vështirësi të mëdha për të ndërhyrë në zonat e banuara. Kreu I këtij shërbimi Shkërcim Goxhaj thot për Vizion Plus se shumë zjarre ndodhin për shkak të rrjedhjes së gazit. Për sa I përket numrit të ngjarjeve në territorin e Bashkisë Tiranës me një numër mesatar vjetor I bie që të kemi rreth 10 ngjarje çdo ditë. Për zjarret banesa dy janë shkaktar kryesor. Është rrjedhja e gazit, nga qytetar quhet shpërthimi I bombave të gazit, por faktikisht është rrjedhja e gazit që shkakton shpërthimin më mbrapa, se nuk mund të shpërthejë bomba e gazit. Domethënë është rrjedhja e gazit është edhe më e rrezikshme sepse rrezikon edhe jetën e qytetarëve. Gjithashtu kemi edhe kasetat elektrike të objekteve shumë katëshe. Shpeshherë këto përfshihen nga sidomos në periudhën e dimrit, këto përfshihen nga flakët nga mbi ngarkesa e tepërt. Ndërkohë me rritjen e temperaturave dhe shtimin e rrezikut të zjarreve, do të hyjnë në veprim edhe vullnetarët, të cilët do të pajisen me mjete zjarfikse. Të forcave vullnetare në njësitë administrative, në territorin e të cilave kemi pyje dhe kullota, këtë vit mendojmë që këto forca që ne organizuam vitin I kaluar, gjithashtu t'i pajisim edhe me mjete të thjeshta të luftës së zjarrit në pyje. Kur them mjete të thjeshta, them për pompa shpine, janë mashat metalike që janë shumë të domosdoshme për luftimin e zjarrit në pyje, gjithashtu edhe lopata edhe pajisje të tjera që duhen për të përballuar këtë situatë. Një tjetër mas për të ruajtur zona të pyllëzuara është edhe dislokimi I një mjeti pranë zonës. Gjatë vitit që lan pas në kryeqytet u regjistruan 2000 zjarre, nga të cilët 216 raste ishin në banesa. Aplikacioni Vizion Plus. Lehtësi pa fund përdorimi dhe aksesi. Video të gjitha programeve. Informacionet më të fundit. Ndiq kudo që ti jesh, Vizion Plus Live. Ky është momenti. Shkarkoni tani aplikacionin e Vizion Plus në App Store dhe Play Store. Europa shton presionin ndaj qeverisë së Kosovës për heqjen e taksës së kreu I Komitetit për punët e jashtme në Parlamentin Europian McAllister tha se tarifa është pengesa kryesore për vijimin e dialogut Prishtinë-Beograd. Kryetari I Komitetit për punët e jashtme në Parlamentin Evropian, David McAllister, I shoqëruar nga një grup eurodeputetësh që po qëndrojnë në Prishtinë, I bëri thirrje qeverisë së Kosovës që të heqë taksën ndaj produkteve serbe. Miqtë dhe partnerët e Kosovës, Bashkimi Evropian dhe shtetet e tij, Parlamenti Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe të tjerët, të gjithë po kërkojnë nga qeveria e Kosovës që të rivlerësojë vendimin për tarifat.
Ky vendim përbën shkelje të marrëveshjes së CEFTA-s dhe po ashtu është shkelje marrëveshjes për stabilizim asocim. Prandaj ne nuk besojmë se ky është një vendim i drejtë. Pezullimi i tarifave do të ishte në pikpamjen tonë një hap për të bërë përparim. Ndërsa përfaqësuesja e posaçme e Bashkimit Evropian në Prishtinë, Natalia Apostolova, tha se ka ardhur koha që të merret vendimi i duhur me qëllim avancimin e dialogut Kosovë-Serbi. Kosova po ecën përpara me një ritëm të qëndrueshëm. Kjo tregon stabilitet dhe çdo gjë është shkelur nga tarifa 100%. Ka ardhur koha që të merret vendimi i duhur dhe të vazhdohet me dialogun. Ndërkombëtarët e kanë bërë të qartë se mbajtja në fuqi e taksës është pengesë kryesore për dialogun. Nga ana tjetër, Beogradi thotë se nuk rifillon bisedimet me Prishtinën pa heqjen e tarifës. Stevo Pendarovski është kandidat i shumicës qeverisë për president në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri Zoran Zaev e quajti një arritje historike marrëveshjen mes LSDM-s dhe partnerëve të tjerë të koalicionit. Partitë e koalicionit qeverisës në Maqedoninë e Veriut kanë zgjedhur Stevo Pendarovskin si kandidatin e tyre të përbashkët presidencial. Kryeministri Zoran Zaev pas takimit u shpreh se ky është një vendim i një shoqërie të bashkuar. Serbi, turqi, të nderuar qytetar, u bashkuam sërish të gjithë, maqedonas, shqiptar, serb, turq, vllah, rom, bosnjak dhe të gjithë të tjerë. Për herë të parë në historinë e Maqedonisë dallimet qëndrojnë pas një kandidati. Të gjithë qëndrojnë pas Stevo Pendarovskit, kandidat mbipartiak, europian, i qytetarve, miki të gjithve dhe presidentit të gjithve. Letëroj shoqëria jone bashkuar, letëroj Maqedonia e Veriut me presidentin ton të ardhshëm Stevo Pendarovski. Ndërsa kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, tha se si pas sondajeve, Pendarovski është kandidati që gëzon bështetjen e elektoratit shqiptar. I pyetur se përse nuk e kishin mbështetur edhe në zgjedhjet presidenciale të vitit 2014, Ahmeti tha se atëherë nuk kishin mundësinë për të gjetur një gjuhë të përbashkët me LSDM-n. VMRO DPMN do të shkojë në zgjedhje me kandidaten Gordana Siljanovska Davkova, ndërsa Alianca për Shqiptarët dhe Besa me profesor Blerim Reka. Raundi i parë zgjedhor për zgjedhjet e gjashta presidenciale është caktuar për në 21 prill dhe i dyti do të mbahet më 5 maj. Duke zëruar ishte gjithçka për edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Ne ju urojmë shikim të këndshëm të programave tona në vijim. Miru pafshim. Miru pafshim.